Sí, como viniera. Pas que mi líder por tu voiter pa. Fermati, uè. Pod fermero ja peci. Poco io. Come va, come va? Si è barbe peci. I teri vrësaq me Armani, ore. Ore, po, nuk kam lënë botik, baleru. Lere mojë nga të guptova, ore. Po, je i zjua ti, ore. Nga veti, ore. Do të këthejnëm në ponqar, ore. Si? Po, jo, pasha ta të shtëpis në endë. Po, shumë mira. Po, s'më folë, no. Ej, po, s'do t'ke një, ore, o din. Jo, jo, do këthejnëm se kamerak dhe sezonin e korje shirje dhe unë, ore. Jo, po, këtu më dilti mua. Dëri, hip në gëmone. Sa të vjetë bicikletën se ardhë? Po lere wap, ja unë që isha ika. Ja te, vetëm ti e këtu, ore. Mos unë bejt hatër i italianve që po largonemi, ore. Përzitën italianët, gëzojnë tanët. Ande du të gjosh parullat, ardhja juaj në nderon. Ndëll, mos lëvizni. O bo bo, o bo bo, do ga njerët, ore. Dëri, vrapë të duan ne. Jo te, vetëm ti e këtu, ore. Do ga njerët, ore. Realizimi teknik, Kriptaq Katundi.